Big Brother Kosova dhe momenti tronditës, gjendja e rëndë e Albës gjatë provës së javës. Big Brother Kosova ka qenë gjithmonë një hapësirë ku emocionet, konkurrenca dhe sfidat fizike përplasen çdo ditë. Por ka momente kur loja humbet kuptimin përballë realitetit dhe shëndeti i banorëve kthehet në shqetësimin kryesor. Një nga këto momente ishte ajo që ndodhi gjatë provës së javës, kur Alba, duke kërcyer me përkushtim, rrëshqiti papritur dhe ra pas koke, duke u gjendur në një gjendje të rëndë që tronditi të gjithë shtëpinë. Incidenti ndodhi shumë shpejt dhe papritur. Alba, e fokusuar dhe e angazhuar në provë, humbi balancën dhe ra me një goditje të fortë pas koke. Sekondat që pasuan dukeshin të pafund për banorët e tjerë. Shumë prej tyre mbetën të shtangur, ndërsa të tjerë u hodhën menjëherë pranë saj, duke u përpjekur ta ndihmonin dhe ta qetësonin. Atmosfera u mbush me panik, britma dhe frikë, çdokush kuptoi menjëherë se nuk ishte më një lojë, por një situatë serioze dhe rrezikuese. Gjendja e Albës u vlerësua si e rëndë, duke ngjallur shqetësim të madh brenda shtëpisë dhe jashtë saj. Banorët, të frikësuar dhe të pafuqishëm, shprehën me lot dhe thirrje për ndihmë gjithë shqetësimin e tyre. Nuk kishte më debate, lojëra apo intrigë, vetëm një shqetësim të sinqertë për shëndetin e një bashkëbanoreje. Publiku reagoi po aq fuqishëm. Mesazhet mbështetëse, lutjet dhe shprehjet e dhembshurisë mbushën rrjetet sociale. Shumë u shprehën me një fjalë të thjeshtë, por plot dhimbje, gjynah. Një fjalë që përmbledh trishtimin dhe shqetësimin e të gjithëve për Albën, një vajzë që po jepte gjithçka në provë dhe për një moment të pafat u gjend në një gjendje të rrezikshme. Ky incident rikujtoi të gjithëve një të vërtetë të rëndësishme. Big Brother Kosova, përtej argëtimit dhe lojës strategjike, është një hapësirë reale ku njerëzit përballen me rreziqe fizike dhe emocionale. Provimet e javës kërkojnë përpjekje fizike dhe shpesh shtyjnë kufijtë e banorëve. Por asnjë sfidë nuk ia vë.